Mysafirët të lartë të Komisionit Evropian respektohen duke ngritur flamurin e vendit për nga vinë. Këtë ndërë, Kryeministre e Sërbis Ana Brnabish i aktheu shefës për politikë të jashme të bashkimit e Evropian Federica Mogherini me fjalë të mëdha për stabilitet në rajonin e Balkanit. Këtë qasje pati edhe kur foli për dialogun me Kosovën. Me gjitha të, ajo në një moment e fajsojë Prishtinë zyrtare për nga dalsim të dialogut, kur foli për ndryshimin e formatit të këti procesi. Mendoj se vendimi që dialogu në mes Beogradit e Prishtinës të ngritet në nivel të presidentve është vendim i mirë e i menqur, sepse me këtë largohen nga temat e politikës ditore që mund të nga dalsojnë dialogun. Prishtina ka mundur të vazhdoj dialogun edhe pse nuk ka pasur qeveri. Në konferencë për medje, foli edhe ndërmjecusi e Bruxellit Federica Mogherini, donë se u rezervua të jap detaj e fazës e rejtë të dialogut. Pra në pikërishtani me Beogradin e Prishtinën, po i definojmë cilët do t'jen hapa të ardshëm dhe ne definitivisht këtë nuk mund t'a bëjmë publike, por mund të themë se presidentet janë t'akuar formalisht dhe jo formalisht në Bruxell dhe vendet tjera. Zyrtarja lartë e bëhes të eksoj se dialogu në mes Prishtinës e Beogradit do të arri shpecin maksimale në fund të këti viti. Dërka që e saj janë që para fundit të vitit të ashëm të këtë rezultate konkrete. E një takim të mund shumë me kryministrën e Kosovës Ramush Haradinaj nuk do të refuzon të homologja ti nga Beogradi. Ajo të regojë edhe arsyen. Unë nuk kam problem të takohë me këdo që është nevoja të takohën të bisedojnë për një të ardhme më të mjitë të Serbis, për situatë normalin në rajon dhe për rajon stabil. Shefja qeverisë në Beograd në përfundim të së sësaj të parë në Bruxelles, mori premtime për hapje në disa kapitujve të ri për antarësim të Serbis në bashkimin evropian.